Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në këtë takim të bashkëqeverisjes me njerëzit këtu në Lushnjë. Është kënaqësi për ne që jemi këtu, mirë se ju gjejmë të gjithëve dhe jemi të hapur të bëjmë një bisedë frontale përballë për disa nga problematikat kryesore këtu në Lushnjë, po posaçërisht atë të biznesit vogël. Platforma e bashkëqeverisjes është një armë që ne kemi menduar si një mundësi për të shëmbur muret, shurdhe dhe qorre të administratës nga bulevardi Tiranës deri në fshatin më të largët. Në 2017, kur ne së bashku me ju punuam dhe fituam në një garë spektakolare për Shqipërinë që duam, u premtuam njerëzve që nuk do qeverisim për pushtet, por do qeverisim për shtet. Do qeverisim me ju dhe për ju, pa tepsigjind, pa kushërind, pa smundjet e vjetra të administratës tonë, të cilat nuk na kanë lënë të zhvillojmë një shtet normal dhe një shtet që i përgjigjet kërkesave të qytetarëve. Vetëm për para disa ditësh, ne morëm rekomandimin e Komisionit Evropian për të çelur negociatat me Shqipërinë. Është një lajm i jashtëzakonshëm, sepse e ngre Shqipërinë në një statur të re në raport me familjen tonë natyrale, familjen evropiane. Por kjo sfidë nuk është e lehtë, është një përpjetje, e cila së bashku me shtetë ndërtimin, ka si element përbërës shumë të rëndësishëm edhe konsolidimin e një administrate të denjë. Një administrat e cila t'i përgjigjet sfidës kohës për një zhvillim më të shpejt, për një Shqipëri e cila ecën përpara nuk sheh nga e shkuara dhe mbi të gjitha që respekton meritokracinë, vlerat dhe bëhet një hapësirë ku njerëzit më të mirë mund të shërbejnë. Ne e dim që nuk jemi ende në këtë fazë, po kemi gjithë vullnetin e dur, gjithë gatishmërinë dhe gjithë energjinë për ta bërë të mundur këtë ndryshim epokal. Platforma e bashkëqeverisjes, edhe pse synimin e ka modest, ka mbritur tashmë të bëhet një pikë referimi për qytetarët. Lejoni të them që vetëm në këto 6 muaj që është lançuar, është vizituar nga 20.208 qytetarë dhe mbi 3.259 janë regjistruar rishtazi. Kemi 5.832 ankesa, pra probleme, hallet, vërteta, njerëzore, të cilat janë adresuar në këtë platform, dhe kanë marë përgjigje 5.397, nërkot të tjerat janë duke o procesuar dhe janë brënda fatit të 10 ditësh. Për ta bërë më të thjesht, një qytetar i cili ka një problem, një hall, një shqetësim, apo është zvarritur në dyert të administratës me vite, mund të drejtohet kësaj platforme të Shqipëria që duam pikal, dhe brënda 10 ditësh të marrë një përgjigje, jo nga një nëpunës dosido, nga një burokrat periferik, po nga vetë kabineti i ministrit. Në momentin që kërkesa niset në platformë, ajo shkon me njëherë në tryezën e ministrit. Dhe së bashku me kabinetin dhe koordinatorët e bashkëqeverisjes, i jepet përgjigje. Ne kemi qindra raste ku qytetarë që mund të jenë zvarritur apo zhvatur në dyert e ZRPP-ve, hipotekave, aluizmit e me radhë, ka të marë përgjigje në këtë platformë pikërisht për shkak të këti sistemi inovator. Në 6 muaj, përthuajse po të marrësh mesatare një 1.000 çështje të shqyrtuara në muaj. Dhe këtu punon një grup i tërë, pra pas platformës është një ekip i tërë njerëzish profesional të zgjedhur me shumë kujdes, të cilët pranë kryeministrisë apo në çdo ministri i përgjigjen çdo ankese, çdo nisme, marrin shënim për notat që ju i vini institucioneve aty ku merrni shërbim për profesionalizmin apo për vonesat apo për zgjidhjen e shpejt problemit. Kemi 5 interpelanca në këto 6 muaj të kryera me kryeministrin dhe me ministrat për çështjet të caktuara, mbahet mend ajo e urës vajgurore me ministrin e mjedisit dhe kryeministrin sigurisht, nisma e prindërve për lëndët në shkolla, kërkesa e minatorve apo e naftëtarve për interpelanca, pra një mënyrë e jashtëzakonshme për të komunikuar dhe për të ndërvepruar me instancat më të larta shtetërore dhe mbi të gjitha për të marrë zgjidhje.
Nga rastet e parashtruara në platformë, ne nuk kemi vetëm rastet zgjidhura, por kemi dhe individ të ndëshkuar. Në këtë administrat, pa tjetër që ka individ, ka parazit, ka të paaft, ka njerëz që mund të jenë aty për të gjitha arsyet, për vetëse aftësis të tyra po meritokracis, të cilët mund të kenë shkaktuar dëm të madh. Dhe pikërisht për këtë arsye, në grupin e shqyrtuar të ankesave dhe të zgjidhjeve, kemi edhe burokrat të ndëshkuar. 66 largime nga detyra, pikërisht prej platformës Shqipëria që duan.al. 42 vrejtje të dhëna, 14 paralajmërime për përjashtime nga detyra, 10 masa disiplinore ndjekje penale e më radhë. Pra, ky është një mekanizëm, është një armë e vërtet për të hedhur poshtë, jo vetëm para gjykimet, po mbi të gjitha muret që na pengojnë të merremi vesh me njëri tjetrin dhe të gjejmë zgjidhje. Një Shqipëria që të bëhet një vend evropian nuk ka asnjë mundësi tjetër përveçse të kalojë përmes një administrate e cila është meritore, është e aftë dhe është e gatshme të përgjigjet sfidave të së ardhmes. Duke ju falendëruar edhe një herë për këtë takim të sotëm, unë dua t'ja jap fjalën katër qytetarëve që i kemi këtu, përfaqësues biznesit vogël, të cilët kanë kërkuar një takim sëmsy për të folur mbi çështjen e TVSH-s apo dhe shqetësime të tjera. Faleminderit shumë. Së pari, u falenderoj që i krijoi këtë mundësi për bashkëqytetarët Lushnjar dhe për gjithë biznesin dhe pjesëtarët që janë këtu. Së dytë duhet të uroj për ato rritje që qeveria ka marrë deri tashti. Edhe kam dy pyetje për të bërë. Pyetja e parë është pse e mori qeveria vendimin për të futur biznesin e vogël në TVSH? Për ta, si më thonë, për të bindur gjithë ne dhe tjerë dhe ku është ndikimi. Kam edhe një pyetje dytë, mbase në lidhje me 20% e TVSH-s në inputet bujqësore. Nuk e di si e ka menduar qeveria dhe konkretisht jemi dhe me ministrin këtu dhe diçka më tej si është parashikuar. Ju faleminderit për pyetjet. Përshëndetje, quhem Paulin Nikola. Jam nga qyteti Luçës, kam një biznes të vogël familjar. Gjatë ardhjes së Partisë Socialiste në pushtet, qeveria zeroi taksën mbi biznesin e vogël. Tani me fotjen e TVSH-s në biznesin e vogël, mos vallë, biznesi i vogël do të arrijë paguajë këtë taksë tashmë në një tjetër formë? Faleminderit. Përshëndetje. Quhem Sofi Kasulaj nga Fieri. Jam në biznes të vogël me TVSH. Si do arrij biznesi i vogël të kreditojë TVSH-n? Dhe aq sa mendojmë ne, mos do na çojë drejt falementimit? Atëherë, Strita Vdiej, përfaqësues i biznesit të madh nga qyteti i Fierit, ndim që për biznesin e vogël do të ketë një kosto administrative ndoshta të re ose shtesë. Edhe ajo që më intereson mua dhe shumë tjerëve si puna ime në biznesin e madh është raporti që do të krijohet ndërmjet biznesit të vogël dhe biznesit të madh përsa i përket faturës së TVSH-s, që ndoshta ka pas një ngërsh në fakt që kemi hasur gjithë në çdo kohë që herë se kërkojnë, herë se japin dhe nuk e dim ky ngërsh do vi drejt zgjidhjes. Dhe ka menduar qeveria që ta lehtësoj këtë? Shumë faleminderit dhe përshëndetje edhe nga ana ime të gjithëve për këtë mundësi, që është një mundësi shumë e mirë edhe për të folur në këtë rast për një temë konkrete, por përpara sa të hyjmë te tema konkrete, unë dua të rinërvizoj atë që tha Elisa, dhe dua që të përcjell tek sa më shumë njerëz që është e mundur mesazhin që sot gjithsekush që ka i problem në administratën, gjithse kush që ka një të drejt për të marrë dhe nuk arrin do të ta marrë për shkak se
e zvarrisin, e sorolasin, ka një mundësi të jashtëzakonshme që nuk ka qenë kur më parë, që ta zgjidh problemin në kohë reale. Mjafton që ti drejtohet platformës bashkëqeverisjes Shqipëria që duam.al dhe që në atë moment ka në dispozicion ministrin apo ministren për kace të linjës të shqetësimit ti. Pra në vënd se të humbasim kohë për të gjetur një mik, në vënd se të rrim dhe të presim kur do t'i dalim për para, do të dhe do në ndaloj, e do në ndaloj kur i dalim për para deputeti, apo ministri, apo kryeministri, kur vjen në një qytet, apo kalon në një zonë, në vënd se të fusim dorën në xhep dhe të paguajmë për të marrë atë që na takon, mjafton vetëm që të harxojmë 3 minuta, maksimumi 3 minuta, për të shkuar në platformë dhe për ta depozituar ankesën konkrete që nuk sorollatet nëpër zyra, po shkon direkt në tryezën e titullarit më të lartë të linjës, ministrit. Është ministri përgjegjësi për të trajtuar çdo ankesë që drejtohet në një nga një qytetar apo grup qytetarësh dhe që ka lidhje me një zyrë që është nën administrimin e asaj ministrie. Ju e keni parë, besoj, ose kush nuk e ka parë, duhet ta di, ministren e drejtësisë, e cila ka dalë dy herë dhe ka njoftuar publikun jo për sa ankesa janë zgjidhur, po për sa individ janë ndëshkuar. Këta individ që ndëshkohen janë zyrtar, janë punonjës zyrash, të hipotekave, të luiznit, po kështu edhe në ministrit e tjera, në zyrat të tjera, që janë shkaku pse është penguar, pse është vonuar, dhënja e një dokumenti që i takon qytetarit. Pra në momentin kur qytetari bën ankesën, ankesa merret nga ministri, dhe me njëherë vjet lëvizje gjithë sistemi i koordinimit që është pas platformës. Nuk është një portal i zakonshëm. Është një ekran pas cilit që ndrojnë dhjetra njerëz të ndarë në çdo ministri dhe me një ekip drejtues në kryeministri dhe zbashku me drejtuesit përkatës të institucioneve bëjnë të mundur që ankesa brenda 10 ditësh të marrë përgjigje. Dhe në rast se ka ankesa që kërkojnë më shumë kohë, për arsye se nga një pamje e procedurës kërkohet më shumë kohë, atëherë brenda 10 ditësh sidoqoftë qytetarit i thuhet që e kemi marrë, po e trajtojmë dhe mos u shqetësoni që do të zgjas pak më shumë. Mbasi ankesa zgjidhet. Pra, nëse dikush se ka marrë hipotekën 5 vjet dhe merr për 10 ditë, kjo do të thotë që ka një përgjegjës, ka një fajtor për këtë. Fillon dhe analizohet zinxhiri i dosjes. Kush e ka pasur këtë dosje në përgjegjësi? Dhe personat që identifikohen si persona përgjegjës për dosjen ndëshkohen. Ndëshkohen. Janë dhjetra e dhjetra punonjës hipotekash që sot janë në halle e prokurorie, sepse kanë vonuar përgjigjet. Janë dhjetra tjerë punonjës në administrat që kanë marrë paralajmërim për të shkarkuar, kur janë gjetur në një përgjegjësi relative dhe jo të plot, ata që kanë përgjegjësi të plot, ata shkarkohen më njerë. Pra, kjo është mënyra si funksionon, dhe kjo është mënyra që ne bashkarisht të shpëtojmë një orë më parë nga parazitët dhe nga grabiqarët në përzyrat e shtetit. Duke i vendosur në një presion të dyfisht, presionin nga lartë dhe presionin nga poshtë. Duke bërë të qartë që çdo person
edhe njeriu që mund duket më i humburi në këtë botë, që të vjen të eksporteri dhe të kërkon të drejtën e ti, mund të të shkarkoj nga detyra. Sepse mjafton që ti drejtohet platformës, dhe në atë moment nuk është më ai i humburi që e përpara dhe që duket se mund ta marrësh në përkëmb, po është ministri me cilin ke të bësh. Drejt për drejt. Këtë desha ta them si parashtres, ndërkohë që për pyetjet që u bën, po e kaloj fjalën ministrit të financave për të bërë shpjegimet përkatëse. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Unë do filloj të bëj një prezantim të plot për çështjen e biznesit të vogël, edhe sigurisht edhe në referencë të pyetjeve që erdhen qoftë nga biznesi i vogël këtu, qoftë nga biznesi i vogël në gjithë Shqipërinë, po edhe nga biznesi i madh. Përpara së gjithash dua që të theksoj që filozofia e kësaj qeverie në mandatin e parë dhe në mandatin e dytë e në vazhdim është dhe ngelet përpjekje vazhdueshme për të lehtësuar biznesin. Dhe është e rëndësishme të kujtojmë që kjo qeveri uli taksën e biznesit të vogël nga 10% e dikushme bashkë me 1.5% e qarkullimit në 5%. Dhe bëri taksën e biznesit të vogël 2 deri në 5 milion lekë xhiro, 0. Vetëm nga këto dy lëvizje, të cilat janë në zemër të përpjekjes e theksoj të kësaj qeverie për të mbështetur biznesin e vogël, shkuan në xhepat e qytetarëve që janë të vetpunësuar dhe bëjnë biznes të vogël, 20 milion dollar në vit. Pra, ato para do të ishin në buxhet të shtetit, nuk janë në buxhet të shtetit, janë fatmirësisht në xhepat e qytetarëve që punojnë apo janë të vetpunësuar. Ka një diskutim shumë të gjerë në gjithë Shqipërinë dhe unë jam munduar të vizitoj një pjesë të mirë deri ditën që do të filloj zbatimi, do ta vizitoj gjithë Shqipërinë. Është taksë e re, nuk është taksë e re. Në historik të kësaj takse është vendosur në vitin 1996. Në vitin 1997 është 20%, që atë ditë nuk ka ndryshuar më, është 20%. Në momentin e vështirë të 2013-s, kur Fondi Monetar Ndërkombëtar ngulte këmbë që qeveria Rama të arriste të vëshën nga 20-23%, për shkak të asaj gremine që ne gjetëm, kryeministri nguli këmbë që nuk do të lëvizte. Dhe nuk lëvizi. Dhe në çdo mall apo dhe në shërbim që marrim, pavarësisht se e marrim te dyqani lagjes, apo e marrim në një supermarket, apo në një dyqan të sofistikuar, 20 metra apo 200 metra, secili nga konsumatorët sot e paguan 20%. Diku vetë faturohet, diku faturohet. Flas për ato që janë formale. Që do të thotë që për konsumatorin, për biznesin e vogël, nuk ka asnjë kosto të re. Pra, në një shishe ujë, 20% ka qenë dhe është, nuk është asgjë e re. Ajo që është e re, është filozofia që ne nuk do meremi me ato 20 metra katror që ka një biznes i vogël. E gjithë logika është të fokusohemi tek biznes i madh. Për të ndarë me ju një statistik, do me thënë se çka vjen nga biznes i vogël është vetëm 0.8% e të ardhurave nga TVSH-ja. Tani, se cili mund të kuptoj qartë që si mundet një administrat të fokusohet tek 0.8% dhe jo tek 99%. Pra fokusi jon është zinxhiri transakcionit tek biznesi i madh. Për ta detyruar biznesin e madh dhe për ta skanuar transakcionin e tij nga A-ja tek Z-ja, pra deri tek konsumatori. Biznesi i vogël do të ketë një deklarim shumë të thjeshtuar, nuk do të bëhet deklarimin që bën biznesi madh, do të jenë 4 deri në 6 kuti në deklarimin e tij dhe do të bëhet një herë në 3 muaj. Ashtu siç bëni deklarimin për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, të thjeshtuar një herë në 3 muaj, ashtu do të bëj do biznesi vogël dhe deklarimin e thjeshtuar në atë deklaratë të TVSH-s. Dhe ajo që unë dua të them është që tashmë biznesi i vogël
do të jepet mundësia të kreditoj. Pra ajo kosto që mund t'i ngele nga të VSH-ja, për shkak të vetfaturimit në zinxhir që rakordonin me biznesin e madh, sot energjin, qiran, ujin, mund ta kreditoni dhe në finale, kur të filloj deklarimi, si procedur, do keni mundësi që të përfitoni kreditim dhe në një moment dhe rimbursim. Dhe a ka ndonjë biznes i vogël që nuk e di se sa mall ka në dyqan? Asnjëri, të çfarë do lloj malli. Ndaç shishe uji, ndaç miell, ndaç sheqer, e din mirë që kanë 10, 20 apo 30 pako, 10, 20 apo 30 shishe. Dhe kjo i lejohet që të grumbulloj gjithë atë të VSH të bler, të marr në furnizim për një vit, që është një lehtësi shumë e madhe. Pra është para në xhep, në mundësi për biznesin e vogël. Dhe për te i kësaj, administrata tatimore do preki çdo si përmarje të vogël. Ja 9.975 bizneset të vogla që preken. Këtu të ndaloj me lejen tuaj të ju bëj një krahasim. Ulja e taksave që ka bërë qeveria Rama 1, ka prekur 80% të si përmarjes. 80% të si përmarjes që janë mbi 500.000 familje. Vetëm 19% e si përmarjes, ashtu si që ne erdhëm në detyr me atë flamur kush fiton më shumë do paguaj më shumë, vetëm 19% e si përmarjes, ju ri taksa nga 10 në 15% atë fitimit, po kjo ishte dhe logjika që ne kishim, ama shërbimet, në qofë se menin një njësi shërbimesh dhe pikpyetjet madhe do t'i vija, sot shërbimet që merë biznesi math, nuk rinë në radhë mbi të gjitha, i merë online. Unë do këthem sërisht e biznesi vogël, për të thënë që sot administratat tatimore ka prekur nga 9.750 si përmarit vogla, 6.000. Vetëm në Fier janë prekur 883 si përmarje të vogla. Në Kukës 64 janë prekur. Këtu 550 janë, 550 do preken. Në Shkodër 464, 464. Në Tiran 4.000. Pra, do preket çdo si përmarje. Dhe nuk, pra, më korrigjoj kryeministri, kur them do preket, do takohet nga afër, nga si përmarja, ndjes, do informohet, do ndihmohet, do i tregohet si mbushet deklarata dhe është dhënë një urdhër që nuk do të ketë asnjë gjob për deklarim të gabuar dhe në 31 dhjetor të 2018. Nuk është fokusi biznesi vogël, është fokusi biznesi madh. Edhe një sqarim se shpesh opozita tenton të krijoj konfuzion, nuk ka pasur, nuk do të ketë asnjë iniciativë për koncesion të VSH-s. Zero. Janë të gjitha gënjeshtra. Dhe përsa i përket deklarimit, si që referua dhe përfaqësuesi biznesit të madh, deklarimi është shumë i thjeshtë, nuk ka kosto, ashtu si që bën për sigurimet shoqërore, me ato 4 dhe në 6 kuti që kemi thjeshtuar deklaratën, ashtu do të bëj dhe për të VSH-n. Përsa i përket pyetjes pse mori qeveria iniciativën për të VSH-n tani, fokusi është biznesi madh. Fokusi është biznesi madh. Tani jemi në situatë që anti-informaliteti ka kaluar në një fazë shumë të rëndësishme, inteligjente dhe intensive, dhe sigurisht që fokusimi këtë transakcionet, të këtë transakcionet e biznesi madh, na kërkojnë që të ulim pragun e deklarimit për të pasur pamjen të plot, madje për informacionin tuaj, po në funksion të këtyre transakcioneve, ne do të kalojmë në një sistem të ri fiskalizimi, pra të kontrollit të biznesit të madh, në funksion të anti-informalitetit. Më tej për kreditimin, unë e theksova, bizneset e vogla, të gjitha momentin e parë kanë për të kaluar me kreditim. Pra, për ata që nuk kuptojnë që është kreditimi, do të thotë që në llogarinë e biznesit të vogël do të ketë shuma plus rezervë për të trajtuar si zbritje në muajt dhe në vitet që vinë për shkak të sistemit të TVSH-s që e afron këtë mundësi tashmë për biznesin e vogël. Nëse unë kam lënë ndonjë moment pa ju përgjigjur, dhe për sa i përket inputeve bujqësore,
un e kam theksuar edhe do ta theksoj sërish që këmbgulja që kryeministri pati për rikthimin nga 6% 20% në rimbursimin e bujqësisë kaloi në xhepat e fermerëve nga 2 milion që merrni në vitin 2014 në 20 milion që marrin sot. Pra, është automatikisht në xhepat e tyre. Këto ishin pak a shumë ato informacione që unë desha të ndaja me ju, do ta mbyll duke thënë që ne do të vim t'ju takojmë në çdo biznes të vogël për t'ju sqaruar dhe nuk do të ketë asnjë gjob gjatë gjithë periudhës. Faleminderit. Pak a shumë besoj që nga pikpamja e detajeve teknike, ky është një sqarim i plot. Unë do të shtoja vetëm një element që lidhet me propagandën mbytse që u bë kundër kësaj mase që është mas shtetëbërje në ekonomi, që u tha do rriten çmimet. Tani, po të ishte se çmimet do të rriteshin, nga kjo mas do ishin rritur, që nga 1 prilli deri tani. Zero rritje çmimesh në të gjithë artikujt që lidhen me këtë shtres, me këtë fash të biznesit. Zero. Tani, duke qenë se unë e ndjek me shumë vëmendje opinionin publik dhe e ndjej që është një perceptim i përgjithshëm që ne jemi taksa, dua që kush këtu nga ju mendon që janë rritur taksat, ngrej dorën. Ngrej dorën të gjithë, se kështu mendoni. Mos keni problem. Apo ju të gjithë mendoni që nuk janë rritur. Se do ishte pastaj surprizë për mua që një grup kaq i madh të jetë në kundër vënie me këtë perceptim. Kush mendon që janë rritur taksat, ngrej dorën. Ngrihen më dorën. Bëleti ti je deputet. Ti e deputet që thua jo. Ngrihen dorë, ngrihen sepse dua që ta filloj bisedën nga ky element. Kush mendon që janë rritur taksat të ngrej dorën? Do të thon ngriheni dorën. Ha. Asnjë fare, zero, asnjë, bravo. Hajde çik. Shumë mirë. E ngriti njëri dorën, dil pak tu. Jo, sepse jo, është rëndësishme për bisedën. Bukur, dil pak tu. Jebi që mikrofonin, më thuaj, çfarë taksa është janë rritur ty? Po. Përshëndetje. Afrohe mikrofonin, më se mbaj tu. Ngrije. Përshëndetje. Po. Mosur kokën, ngri mikrofonin të koka. Mendoj se, si gjithë tjerë që ka një farë ngritje këto. Më thuaj ti personalisht çfarë taksa është paguan ti njerë si person dhe çfarë të shërit ty? A shërit taksa 20%. Kjo 20%. Kjo tani? Po bre. Deri tani nuk... Ne paguar më pak, tani paguaj 20% më shumë. Mirë po kjo është bibi e mbi popull. Ku e paguan ti 20% më shumë? Nuk e kuptova. Ti thua kemi paguar më pak, tani paguaj 20% më shumë. Ku e paguan ti 20% më shumë? Ti personalisht? Te taksa, te biznesi. Ti ke biznes vetë? Po, bra, biznes okay. Familjar. E kuptova. Taksat tjera, ti janë rritur ty? Jo. Nuk hynë të këta që thonë taksa. Jo. Mirë, dakord. As pak. Kush nga ju hynë të ata që mendojnë që këtu, kjo qeveri është taksa? Se s'ka mundësi të një mundësi të asinëri, se në latë pa mua betë. Kush? Ha, jebja, qo e qik, jebja qik mikrofonin e ti, motë? Unë nuk kam gjë me taksat, po kam një diçka që garazhi im, edhe i thot 30.000 lek, unë paguj taks garazhi, 30.000 lek në vit. Garazhi makinës, që kam biznes. E këte kisha. To tjerës nuk kam në një ankes. Kam 3 vjet që e paguj atë taks. I themu, po mirë, garazhi në kam berunë, s'ma ke bërti që ta paguj taks. E paguj të tatime 30.000 lek në vit për vit makinës. Garazhin këtë 3 vjetë që e ke, apo këtë 3 vjetë që paguën taksën? Jo që pagu taksën. E kishe garazhin mërë parës, paguaj gjë?
Garazhin kam 5 vjet që kam. Po po 2 vjet s'ke paguar asgjë për garazhin. Jo, s'm ka thënë njëri tash. Është normal, po. Qart. Garazhin, se si është kjo nuk e di. Ta shpjegoj unë. Tetatimet. Tjetër, kush mendon që këtu janë arritur taksat? Jepe pak, jepe pak. Ati, zotrisë ati. Përndej, zotë kryeministre. Unë 20% e taksës e TVSH-së e pranoj dhe nuk ka rritje takse. Për mua ka shtesa taksash. Që dhe i dje nuk jemi tatuar, për ato si përshem të ndërtesës për metakatrore ose të tokës e këto. Nuk e kam drejtim të kësajtë. Unë kam një problemin tim. Kam një ndërtesë në ato stratë në bajpasit Lushnës. Kam që në 2014 në kërinëzjeri vendim të VGM-s për hyrje dalje në autostratë. Kam bërë disa herë edhe në mujë në parë tentativa me arëshën në Republikës. Dhe mi shkësuj gjithmonë një përgjigje kundështim e vendimin e pshillit ministrave të juaj. Dhe më për këtë arsye unë penalizohem sepse nuk po nxjerr dot licencën në biznesin tim. Ankimin e kisha në drejtim të arëshës. Për ne. Tjetër, kush ka diçka për të thënë për taksa, taksa, taksa? A je qojnë qik zotëris lartë atje? Përshëndetje, zotë kryeministre, quhem Shefshet Haxhiu, banori lagjes 18-tori Lushnjë, merrem me bujqësi. Taksat janë disi të larta, sepse plerat janë shumë të larta. Karburanti shumë i lartë për, na, për bujqësin. Rrugë nuk kemi. Unë kërkoj të këtoka një urë. Ura është në plan, banga botërore e ka në projekt, mirë po, kushurin të mi, Bujar Haxhiu, me të vlezit, është i vllai Aslan Haxhiut, i deputetit zonës elektorale numër 16, e ka bllokuar, sepse të biznesi vetë ai ka ndërtuar një objekt si për kanalit Vadic, me vendim gjykate e shprishur dhe nuk na lejon të bëhet ura. Që që unë humbas, ta të portë të vajtë. Dyar miqka njeriu, kushuriri dhe komshiu, e them gjithmonë. O, zotëri, kam takur, mirë, kam takur deputetin Bashkim Fino, në shtator të 2017-ës, dhe më ka thënë zotëri, unë vi për të bërë politikë dhe jo për të zgjidh hallet e popullit. Kush do të zgjidhë hallet e popullit? Sekretari Bashkisë në Sorollat, sa te bordi i vaditjes, shko te bordi i vaditjes në Fier. Ura është në plan, pse nuk bëhet ura? Kjo është biznesi, kjo është fitimi. Unë kam pak kamionçin, kam marrë zetor, mos nesër kryetari Bashkisë do të na çojë me qerrë me buajnë atje, se ndryshe nuk dilet. E kuptova. Shikoje në zonën kadastrale 85-72. Unë kam të ndërtuar një serë dhe shkoj 2 herë ditë në punë, kam ikur 3600 metrë rreth e qarkë si Magellani. Sot, ata e kanë lënë urën 200 metrë më poshtë, sepse ata kanë të ndërtuar një objekt si për kanalit Vadic, që e kanalit Vadic, Vadit, 362 lymë tokë, apo pse janë muajgjirë ata të ardhë nga kosturi e nuk i pytë njëri? Ta kuptova. Që që unë s'kam rrugë, zotri, unë kërkoj një urë. E kuptova. Të kam dërkuar një letër në dhjetorin e 2014-ës dhe më ka kthyer përgjigje zonja Ana Rafti. Dhe rruga sa mizim është hapur dhe çdo vit tash po të vi kohë vaditjes e bllokon zotëria. Të kuptova. Thot, nuk eç më ban thot sepse un kam shoqërinë 1 dhe lekun 2. Të kuptova. Faleminderit, kjo është. Okej, okay, tani dua të them disa gjëra lidhur me këto që u than. Spari ka vetëm dy taksa që janë rritur nga ne, dy. Më gjeni tretën, edhe unë do them tre. Unë di dy. Taksa për ata që fitojnë më shumë ishte 10% për të gjithë njësoj, si Fura Bukës, si 15 Kaçi në Tiranë paguani 10% taksë, që do thotë që Fura Bukës paguën e më shumë se 15 kaçi, ne e bëm 15% për gjithë ata që janë të mdhej,
dhe e ulëm 5 për të vegjlit nga 5 milion dhe në 8 milion gjiro, dhe 0 takë, sfarë 0 për të gjithë biznes dhe vogla dhe në 5 milion gjiro. E dyta, ne kemi rritur taksën e karburantit. Dhe dhe jo shpjegoj pse. E tha ministri dhe po e rimardhe unë. Në vitin 2013, kur ne kemi filluar detyrën, ne ishim përballë një gremine të vërtet nga i pamja financiar. Dhe kur Saliu thoshte, ja dhe pak dhe ju pret fati i Greqisë, e dinte shumë mirë se çfarë fliste. Sepse e dinte më mirë nga të gjithë çfarë kishte lënë mbrapa. Kishte lënë një gremin ku Shqipëria mund ta thyente qafën dhe një herë nga e para. U detyruam të thrasim zjarfiksat ndërkombëtar, FMN, të cilët na thanë e para ju jeni përballë një gremine dhe rrezikoni që mos keni mundësi të paguani rrogat dhe pensionet e fundit të nëndorit, flasim këtu ishim në tetor, prandaj duhet ulin rrogat dhe pensionet, me njëherë, një tendencë që në atë kohë të krizës, në kohën e krizës financiare, ishte goxha e përhapur, në disa vënde ndodhi ulja rrogat dhe pensionet, dhe dyta, rrisni të vëshën 23%. Që a i do ishte pastaj, realisht një taksim i drejt për drejt për të gjithë qytetarë. Sepse TVSH-ja, që t'jemi të qartë, nuk e paguan TVSH-n biznesi vogël. Nuk e paguan TVSH-n biznesi madh. E paguan çdo kush që blen. TVSH-ja është bara e konsumatorit. Dhe kjo është arsyeja pse ai 20% që nuk është taksë shtuar, pra nuk është se biznesi i vogël që është me TVSH do shkoj në fund vitit dhe do paguaj 20% më shumë taksë. Nuk ekziston kjo. Në fund të vitit biznesi i vogël mund të rezultojë 0-0, mund të rezultojë dhe të kreditohet për TVSH. Sepse fut aty dhe shpenzime të tjera që deri sot nuk i allogarit njëri, edhe ujin, edhe dritat dhe këtë dhe të dhe. Ne, në ato kushte, duhet pa tjetër të rrisnin të ardhurat, sepse kush ishte arsyeja që thoshin ulin rrogat, ulin pensionet, rrisnin të vëshën, që të mbushin markën. Saliu na kishte lënë një grop nga cila kemi dalë vetëm vitin e kaluar. Na udeshën një mandat për të mbushur gropën. E para njëherë na udeshën masat për mosërën brënda. Pastaj për ta mbushur e tani jemi matan. Sepse kishte lënë gjitha rrugët rrugëve, se Zaliu thotë kam bërë mijëra kilometra rrugë. Nuk ka bërë mijëra kilometra rrugë, ka bërë mijëra kilometra tendera rrugësh. Se rrugët i vazhduam ne dhe t'i paguajmë dhe vazhdojmë t'i paguajmë ne dhe sot. Pra po të shohim sa kilometra reale ka bërë dhe sa kilometra reale kemi bërë ne, janë më shumë tona se t'ati, duke hequr rrugën e kombit më njanë. Atere, në momentin kur ne kemi pasur këtë problem, ne kemi menduar nafta, çmimi i naftës, ishte rënë. Pra, duke taksuar tek nafta, ne nuk do t'i merrnim qytetarëve diçka plus nga ajo që qytetarët ishin mësuar të paguonin për shkak të një çmimi më të lartë.
Dhe nga ana tjetër duke taksuar tek nafta, faktikisht ne nuk rëndonim të gjithë qytetarët, por rëndonim ata që kanë një makinë që janë edhe ndocit më të mëdhenj në një kuptim. Pra ajo është një taks që është edhe taks për mjedisin. Dhe po ju them këtë gjë, është e vërtet që për shkak të taksimit naftës, çmimi këtu nuk ra si që ra në vëndet tjera, si të rritë nga taksimi. Por, në raport me çmimin që ishte për vite e vite tëra, janë rreth 100 milion dolar në vit, rreth 100 milion dolar në vit më pak që paguen tek nafta. Pra, me gjithë taksën e rritur, çmimi mbetet më i ulët se sa ai që ishte për vite tëra. Ky është kuptimi kësaj që po them. Tani, këto janë taksat që kemi rritur ne. Është edhe akciza e duhanit, po aty pastaj nuk besoj që ja vlen të zgjatemi, sepse aty kush e pi, mirë t'i bëhet. Nuk ka taks tjetër. Tani, çfarë ndodh? Zotria thot paguaj për garazhin. Unë po e them, taksa e pronës, është taks qysh nga viti kur Shqipëria vuri taksat. Nuk është taks e re. Është taks qysh nga viti kur Shqipëria ka vënë taksat. Ka qenë aty dhe ka qenë dhe është në çdo buxhet të çdo viti që miraton çdo këshill bashkiak i Republikës Shqipërisë. Është taks që i shkon bashkive. Kontrolli i qeverisë mbi këtë taks është vetëm për të mos lejuar që të ketë ngritje të pa kontroluara që mund të rëndojmë njerëz. Tani, kur thot zotria që ore, ç'është kjo që më ka ardhur mua nga rufe nga qielli, se unë s'kam paguar njëherë, do të thot njësoj si ata që e përjetuan si rufe nga qielli pagimin e energjisë. Fatura e energjisë është një faturë që nga dita kur është bërë elektrifikimi i vendit. Por një pjesë e madhe se kishim paguar dhe ju duket si gjë e re. Ajo s'është gjë e re. Ajo është gjë shumë e vjetër. Edhe taksa e pronës, nuk është gjere. Është aty, por është taksa më e pambledhur në Republikën Shqipërisë. Ndërkohë që po e them të gjitha bashkit e botës të zhvilluar, të ardhën kryesore e kanë nga taksa pronës. Dhe tria thot e kam ndërtuar vetë garajin, pëse që punë keni ju me këtë. Taksa e pronës është kontribut. Po. Çdo metër katror, zotri, të ndërtuar që ti posedon, është garazh, është biznes, është apartament, hyn në sipërfaqen që ti përdor në teritorin e Republikës ku jeton dhe taksohet. Pra, nuk është taksa e para. E dyta, a është rritur taksa e pronës, siç pretendohet? Nuk është rritur taksa e pronës. Ka ndryshuar vetëm mënyra se si kalkulohet. Pra, është vënë mbi bazën e vlerës. Jo thjesht mbi bazën 1 metër katror, është kaq edhe të gjithë njësoj. Po është vënë mbi bazën e vlerës. Se ndryshe tjetër vlerë ka garazhi Lushnjë, tjetër vlerë ka garazhi Sheshi Skënderbej. Tjetër vlerë ka garazhi në një fshat. Tjetra është ne, jo që nuk kemi rritur taksën e pronës, por ne kemi hequr, e kemi bërë zero taksën e pronës për
të gjitha familjet me ndihmë ekonomike, për të gjithë pensionistët kryefamiliar. Zero. Dhe për të gjithë ata që janë invalid dhe janë të vetmuar. Pra që nuk janë pjesë e një familje. Zero. Tani, çka ka ndodhur? Ka ndodhur diçka që duhet parë në dy aspekte. Pse njerëzit e thonë këtë? Leherë që ata që ankohen për taksa, zakonisht janë ata që s'paguajnë taksa, që nuk paguajnë asnjë taksë. Ai thotë, e mytë këtë popull me taksa, ai vetë s'paguan asnjë taksë, është në Australi. Edhe shkruan atje. Ose dikush tjetër është në kafene dhe thotë, e mytë këtë popull me taksa, ai s'shkon as në punë, as ka paguar një taksë, ç'a taksash ka për të paguar, i paguan babai vetë, po ai zotë di fare që paguan babai për taksa, ai do lekët nga babai që të shkojnë kafe, të vërin në i skedin, të bëj flokët me gjel, edhe kafe muhabet, si turqit e lashtë, si shto dhe e kënga ime. Kjo është njëra anë, pra çdo gjë që njerëzit po detyrohen ta paguajnë sot, energjinë, ujinë, tarifat tjera, shërbimesh, që të tjerë i kanë paguar gjithmonë, i quajnë taksa të reja. Fatura e energjisë nuk është taksë, fatura e energjisë është pagesë për i malë. Taksa s'është pagesë për një mall. Taksa është kontribut. Secili sipas kategorive kontribon për vendin e përbashkët që ka nevojë për shkolla, ka nevojë për rrugë, ka nevojë për spitale, ka nevojë për këtë, ka nevojë për me çfarë bëhen këto? Me çfarë bëhen këto? Këto bëhen me parat që shteti mbledh nga kontributet. Dhe aspekti tjetër është që nga ka ndodhur që bashkit kanë rritur tarifat. Për shembull, nëse një biznes i vogël në Tiranë nuk e ndjen zërimin e taksës nga ana jonë, është sepse ka një tarifë më të lartë sot për shërbimet bashkiake, e cila është analizuar dhe është vendosur për të bërë më shumë për Tiranën. Gjë që po ndodh. Po kjo nuk ka lidhje me rritje taksash kombëtare. S'ka lidhje. Ktu nuk është taks, taks, taks. Ktu është shtet, shtet, shtet. Ky është ndryshimi. Kush është mësuar me rrumpall dhe tani po futet në kornizën e shtetit, thot më mbytën. Po pse të mbytën? E parë njërë nuk të kam mbytur se derisa flet dhe ankohesh je në rregull. E dyta, pse të mbytën? Kjo nuk mund tjetë që disa paguajnë, disa s'paguajnë. Kjo duhet tjetë që të gjithë paguajnë atë që ju takon. Pra, kjo është ajo që është shumë e rëndësishme të kuptohet sot. Ne nuk kemi rritur taksa. Ne kemi ulur taksa. Kush është mësus, mësuse? Kush është infermiere? Kush është mjek? Kush është punonjës në sektorin privat ose punonjës shteti? Deri me rrogën, deri në 600.000 lekë, ka sot më pak taksa. Paguan edhe 10%. Mësuesja, infermeria, paguanin më shumë taks nga rroga se shpaguan dhe kryeministri. Sot është e kundërta. Sot ne, pra unë, ministra, deputet, paguajm taksat më të larta. Në kohë që deri dje ishim më rehat me taksa se sa njerëz që merrin më pak.
shoh shpesh që kur dikush punësohet dhe ka një rog dhe i në 300.000 lek, njerëzit thonë, që është kjo? Po gjitha të taksa që ka për të pagu, kjo është shkreta, apo kjo është shkreti? Pse punon? Punon kotë. Kush ka rogën dhe i 300.000 lek, nuk pagun asit taksë? Dritat nuk janë taksa. Nëse në shpi ka për të paguar dritat, do i paguaj, se s'ka shansë mos i paguaj. Po nuk janë taksa. Ujë do paguhet, por nuk është taksë. E merë mallin e paguën. Pra, nuk ka asnjë taksim mbi rrogën deri 300.000 lekë. Zero. Këto janë vërtetat e thjeshta që janë komplet të ndryshme nga perceptimi. Dhe perceptimi, taksa, është krijuar për shkak se njerëzit nuk ishin mësuar të paguen. Taksa treja, s'ka të vëshëja është shumë e vjetër. Tani, tek të vëshëja, unë duhet të shtoj këtë gjë. E para, nuk ka asnjë rritjet nga arkesës. Nuk do nxjerri biznesi vogël, janë rreth 10.000 biznese. Nuk do nxjerri biznesi vogël që futet në të vëshë. Asnjë lloj leku më shumë për tatimet. Kaq, shumë e thjesht. Asnjë. Thjesht do mbaj llogarit. Pse do mbaj llogarit? Do t'i mbaj llogarit sepse duam të kapim të madhin që fshihet pas ti. Ose duam që kush është i madh mos bëj si i vogël. Kemi pas një takim 2 orë pa kamera me rreth 30 biznese të vogla në Tiranë. Bashkë me ministrin. Të gjithë gënjejnë. E pranojnë vetë. Këtu ka biznese të vogla, nuk çohet njëri ta thotë sepse është me kamerë. Të gjithë gënjejnë. Nga i pari tek i fundit. Të gjithë gënjejnë. Dhe ne kemi arrezuar dhe arsye pse gënjejnë. Por, në radhë parë, duhet kuptuar që kush thot kam xhiro 40 milion të vjetra, nuk e ka 40 milion. Nuk e ka. E ka shumë më tepër. Kush thot e kam 70 milion, nuk e ka 70 milion. E ka shumë më tepër. Bizneset e vogla që thon kam xhiro 70 milion, 75 milion, janë mbi 100 milion. Nuk diskutohet fare. Gjenjen për shkak se nuk duan të kalojnë pragun dhe duke kaluar pragun pastaj bëhen të mdhej dhe duke bërë të mdhej paguajnë një taksë më të lartë, pra për të mbajt atë taksën e ulët. Dhe gjenjen edhe për shkak se janë në një marrëdhënie mëkati me të madhin. Se i madhi i jep pa fatur. Dhe duke i dhënë i madhi pa fatur, grabitet publiku, grabitet e shtetit, sepse i madhi shmang atje, ku ne kemi synimin kryesor, kontributin e vetë. I vogli thot, ma jep pa fatur. Edhe në rasin kur i madhi do t'a japi me fatur, i vogli ka tendencë të thot, ma jep pa fatur, sepse po ma dhe pa fatur u rif shehur. Po i faturovat gjitha dalë sipër. Po dora sipër, nuk jam më i vogli, jam i madhë. Pra është e gjitha një lojë, që ne do t'japim fund. Tani, si do t'japim fund? Do t'japim fund, spari duke vendosur të vëshën për gjithë. Kush është deri në 2 milion, s'ka problem. S'ka asë. Tak, s'ka asë të vëshën, s'ka asë gjë. Bëhet fjalë për mikrobiznese. Kush është mbi 2 milion, të gjithë me të vëshën. Kjo do bëj që loja të mbaroj. Sepse biznesi i madh nuk ka lidhje me ata që janë deri në 2 milion. S'ka aty, s'ka marrëdhënie me ta. Ata janë njerëz që kanë mikrobiznese mbijetese. Nga ana tjetër, ne po punojmë për një skem që t'ja u heqim të vegjëlve të sotëm, që nuk janë të vegjël, në fakt, stresin e kapërcimit pragut. Pra, nëse rrinë të gjitha dhe poshtë tavanit 8 milion dhe gjenjen, ne do t'ja
ngrem tavanin. Pra do t'i bëjmë që të rinë drejt. Se deri ku do jetë, këtë po e analizojmë. Por do t'ja ngrem tavanin. Pra nuk do t'i konsiderojmë bizneset të mëdha në momentin kur kalojnë 8 milion. Që mos kenë asnjë nevoj që t'gjenjejnë dhe që të mos kenë problem që ta deklarojnë si që kanë gjiron. Bëjmë analizën dhe do të shkojmë në i tavan ku shumica dërmuse nuk do kenë më problem thonë vërtetën, sepse nuk do e kalojnë pragun për të ngrënë pastaj taksën 50% dhe për shkuar nga 5 në 15. Do mbeten të pesa, por do kenë tavan më të lartë. Dhe kjo besoj që na zgjidh përfundimisht një problem 20 e kusur vjeçar gënjeshtrash, gënjen ky, gënjen ai dhe pastaj të gjithë dalin në televizor si viktima të politikës së egër, arrogante të qeverisë që vë vetëm taksa. Nuk është kështu. Nuk është kështu. Politika jon është shtetbërse. Natyrisht që kur je mësuar pa shtet, çdo shfaqje e shtetit duket si arrogancë. Kur je mësuar që të pish alkol e të bësh xhiro me makinë në blok, me pengjeret hapur edhe me altoparlant, me muzik, natyrisht që duket shumë arrogant një polici që thot, ndaloj që. Natyrisht që semaforit të duket një fyrje madhe e dignitetit tënd si kalorës që kërkon dulqinjen në përblok, edhe të duket një blokim i madh i lirisë tënde për dashuri. Kështu duket. Natyrisht që kur e mësuar që mos kesh limit as në shpejtësi dhe për shkak të shkeljes limitit merr gjob, të duket taks. Na mbytën me taksa, më thoshin, "Çfarë taksash paguon ti, po vetëm të sjell gjobat që kam në shtëpi." Po gjobat janë taksa. Gjobat janë që i zgjedh vet. Si do ti paguash, ecë normal, pse do ecë shpejt? Jo, po se kjo do një politikë sociale. Çfarë politikë sociale? Keqardhi për ata që shkelin ligjin, që shkelin rregullat. Madje është kujdes për kokën e tij që mos thyej qafën duke ikur me shpejtësi. Që të paktën, nëse koka nuk i dhimbset, t'i dhimbset xhepi. Ne besoj shumë që shumë shpejt do ta kemi gati masën që po them dhe shumë shpejt do të japim gjithë biznesit të vogël dhe gjithë biznesit të vogël që është në tmerrin që mund të shfaqet si i madh, po që se kalon tavanin, që të jetë krejtësisht i relaksuar dhe pastaj mos bëjnë asnjë gjë tjetër, po vetëm të deklarojnë çdo faturë dhe në atë moment nuk kanë më asnjë interes të bëjnë lojë me të mëdhenjt, nuk kanë më asnjë interes të gënjejnë. Thjesht dhe vetëm do jenë ata aleatët tanë për të kapur të mëdhenjt dhe për mos lejuar që të mëdhenjt përdorin vegjlit që t'i shmangen detyrimeve që kanë ndaj shtetit. Se s'do kenë më stres. Sa do të faturojnë, do mbeten një biznes i vogël si kategori dhe paguajnë tjetën taksë. Kjo është pak shumë pasqyra që desha të bëj për këtë. Tani me që jemi këtu dhe në qofse ka ndonjë gjë tjetër jashtë kësaj, ne jemi në dispozicion. Një sekund. Jep pak mikrofonin dhe zotris. Kryeministër, të ruajë zoti në stafin dhe me që njëva të ti ke paratit njënjë për shdo problem që ngecë popli, ke stafi që i zhjithë problemet, gje e madhe shumë. Që të hecin që Partia Socialiste, u kisha mendim këshu. Mirë për biznesin dhe takset, ndash pronës, cili do, pa takset nuk ka shtetë. Jam dakord. Po me ato takset që kam bërë me përpara ata te, shitë naftë, bërë naftë, prishet fabrikat,
ku do vej kjo shtet, ti ta la tyja skëter, ta la skëter të Shqiprin, prish minjerët, e muën firmat, nga i kjo nase nga vete, kam halti, kur dha para i 4-5 mujesh, të kuptova, të kuptova, të kuptova. Regu. Farim dejt. Tani, farim dejt njerë që për atë të thirjen për Zotin, po sa, sa ko Zotin të naruja e rion braqen, të gjithë tjere të jemi në regull. E para. Se pas, po ta kemi rion në regull dhe regullon e rion i stafin. Të lutem tani, se të dëgjova. Përsa i përket pasaj shqetësimit tënd lidhur me të shkuarën, ai është shqetësim që nuk lidhet me taksat, lidhet me drejtësinë. Dhe lidhet me reformën drejtësi, me vettingun dhe me pastrimin e sistemit drejtësisë, sepse edhe këtu dëgjoj shumë njerëz që thonë, kjo është një poshërsi, kjo është një pabesi, çfarë do të thonë kjo që këta që janë pasuruar duke bërë zullume në prokurorinë e gjykata, thjesht ikin nga puna. Jo, nuk është kështu. Nuk është kështu. Vettingu është për t'i larguar nga puna. Pse për t'i larguar nga puna? Që duke i larguar ata nga puna, sistemi i drejtësisë të pastrohet. Dhe t'i disë sistem drejtësie me prokurorët e gjykatës që nuk janë të korruptuar. Dhe pastaj sistemi i pastrohet drejtësisë të merret me ta. Ti thotë, hajde që këse kemi punë të ashti, ku i gjithë këto lekët? Se dhe tani pytja është ku i gjithë lekët, nëse ti nuk je i besushëm, ikën, por je që në atë moment i dyshuar i drejtësisë. Sot për sot, nuk ndodhë që ti thrasi njeri. Momentin kur sistemi të pastrohet, do thrasi edhe ata, do thrasi edhe të gjithë ata politikan zyrtar të lartë që kanë esape për dhënë, siç përmendet ti shqetësimin, edhe gjithë tjerët. Pra, është proces, sigurisht që mbas 28 vjetësh që njerëzit janë finjur, ose i kanë humbur të gjitha këto fijet e flokëve si puna ime, e kanë të vështirë që të durojnë akoma dhe thonë, po mirë, po kur? Edhe i bjen shkurt, pse si fut t'i këta në burg, këtë fut burg. Ku jemi këtu? Jemi një sistem që nuk të fut në burg, as parlamenti, as qeveria, as kryeministri, të fut në burg drejtësia. Drejtësia është për të fut në burg. Ne i për bërë ligje, që përcaktojnë, se deri ku shkohet, dhe për te atyre ku fio që vëllitje, ti pastaj ke punë me drejtësin. Kjo është paka shumë përgjigja që. Ja, pak. Përshëndetje. Në lidhe me atë dy thene që ke bërë ti, në lidhe me OSHE-n, radhë par, edhe këngëtarët paguhen me OSHE-n, edhe dyta, vende puna kapë, specialista mungojnë. Një nga ta jam dhe unë, specialist, elektricist, edhe me arsim profesional. Tani edhe, OSHE-i ati se të portali i kam parati, 15 vende, që nga shkurti 2017 për lushin, edhe iku dhe 18-a, edhe ajo të zera, thëtë. Dhe me drejtë thua pasajti se së digi, se unë kjo ama kim gjata në lushin, kja ka një specialiste. Tani, se si do ve kjo pun, pak dhe unë jam edhe halëgji, se kam edhe nevoj, s'kam quf min për master, nga e gjithë s'kam dhe lek. Jam adresuar edhe qoftë të kërëtari, është dhe qik. Edhe jo të shkosh në aspektin e të vëse, edhe deputeti, a, ku di unë, bedhe si shef kuatit, në zrimë dhe ne para mrapa ti. Zyrat e punës janë, qoftë ministri Gjiknuri, qoftë e Ardian Qela, se nuk i bjen këtu këtë zyrat e punës, e pasqyrohet kjo gjegjit, jabit dhe fund. Rri, ikën dhe 8 mujë,
se sa do ikë mirë ky vit, iku do çuni, po do vi shtatori, po e njëjta gjë. Dakor. Nëse ti do të kuptoj, ta shpjegoj unë. Ta shpjegoj unë pamë. Ja kam rëktë ose. I është kemi edhe këtu deputetin, më çoj edhe titullari. Ta shpjegoj unë, e kuptova. Edhe ja them edhe përgjigjen që mora edhe nga titullari Joshes. Radh parta ne majmë çuna 30. Ato sigurisht e trajnë futbolli, jo. Vetë. Edhe dyta erën e dytë sa po unë s'marë në punë, merë Tiranë. Tani, to dy kontraditore, unë nuk e kuptoj. Ta shpjegoj unë, në gortë. Edhe këtë të themu një logika i bje që... Ta shpjegoj unë. Po unë lekë s'kam. Ta shpjegoj unë. Jo, mendoj që mos i bjerë ka i shkurt, se sësh ka i shkurt. Po shkurt unë tjetë jo, kësë. Mendoj unë. Me gjithë të, tani, mendoj mos i bjerë ka i shkurt, se nuk është ka i shkurt, se është gjëja me kollajshme për të thënë duan lek. Ose marrin lek. Po, kur vjen puna, që të thua është kush për shëmbull, jo po unë nuk e di po këshu thuet. Tani, përsa ko, në këtë vënd, nuk do përmbyset koncepti që pun është vetëm kur ta jep shteti, shumë njerës do vazhdojnë t'jem pa pun, shumë. Isha në atë panajirin e punës sot në fjerë, para se të vija këtu. Dhe po diskutoja me ata të zyrës punës. Problemi më i madh tani i zyrës punës janë totalisht angazhuara dhe që kanë objektivin që të fusin në punë 25.000 njerëz brenda këtij viti, po ju them, dhe do realizohet objektivi. 1.369 veta janë futur në punë nga zyrat e punës vetëm për muajin mars. Në prill ka objektiv me numra dhe ne e ndjekim atë për dit në ekran atje në kryeministri dhe do ta realizojmë objektivin. Tash kush është problemi më i madh? Refuzimet. Refuzojnë punën. Dhe ne i kemi me shkrim, domethënë sepse zyrat e punës kanë detyrë që në rast se të ofrojnë punë, ti nuk pranon, bëjnë atë dëshminë e shkruar, sepse në rast se ty shteti të ofron punë, ti s'pranon, ti s'ke më shansë të pretendosh në jërë ndime ekonomike. Dhe, në qofë se do punë ti personalisht, 24 orë më duhet mua të gjej punën, po ama jo në shtetë. Po e deshën privat, 24 orë, unë të garantoj që ti fillon punën. Jo, nuk ka nevoj se të bëjmë debat bashkë, unë më ta them, ja ku më ke, 24 orë, unë ty të gjej punën. Dakord? Ska si problem dhe të gjej, jo me në i mikë, po të gjej kolaj fare me sistemin e zyrave të punës. Po, historia që janë 15 vënde në OSHE, dhe janë 1.000 veta që i duan ato 15 vënde, dhe ndërkohë rrinë duar kryqë edhe nuk shkojnë të punojnë në privat, nuk funksionon. Nuk funksionon. Dhe nga ana tjetër, unë po të them prapë që Shqipëria ka një problem shumë të madh me profesionet, me zanatet. Raporti i dhomës gjermane tregtisë i para 4 viteve, gjermanët e kanë shuar, se kam shuar unë, se kemi shuar ne, i para 4 viteve, është pasqyra më kuptim plot e të merrit që ka ndodhur në këtë vend për 20 e kusur vite, ku të gjithëve ju hap rruga për të shkuar të marr diploma te Kristali dhe u mbyll komplet rruga e arsimit profesional. Po të shohësh listën e mungesave që ka tregu i punës në Shqipëri në atë raport, është katastrofë. Domethënë si mund të zhvillohet në mënyrë të ndryshme? Dhe si mund të ketë paga më të larta? Vendi kur i mungojnë një zinxhir i tërë zanatësh. Si mund? Tek stadiumi Arena Kombëtare në Tiranë, që është i punë inxhinierike shumë e sofistikuar, duhen saldator. E dini ju që janë saldator turq? Apo se dini? E po ja them unë. Marë nga Turqia saldatorët se o në Shqipëri nuk gjenden, o ata që gjenden në thonë, është punë e losmesh. E kam
provuar personalisht në dy raste. Mua personalisht, më kanë ardhur ankesa, jo, unë jam senator, i kam thënë, ok, drejtuar të zyra e punës, për t'i quar atje. Atje jo. Se punë e loshme, njëri thoshe më merë në mëndë. Senator, jo, nuk ypi do të lartë se merë në mëndë. Pra, ky është një problem serios. Ndërkohë që kush është i gatshëm të punoj, do dhe kush thot, një tjetër thoshte, ore, po vdes, ore, nuk kam buk, nuk kemi buk, po të shkemi ta gjevun, për buk mos kime nga, ta gjevun. Katër oferta pune, katër, jo një, katër. Këtë se pranonte, atë se pranonte, dhe tha pas ta jo, nuk e duhe për vete, duhe për djali, ma le të pak të punoj djali. I thënë qa, sa klas ka djali, 8 klas. I ofrojnë ngarkim shkarkim, thapo, pse më qaj kam djali, unë thapo, a i ka bërë dhe 8 klas shkoda, për amali ka bërë. Kjo është, në këto duken si përqeshë, për këto jasë janë përqe, këto janë shpreje e një realiteti që ne kemi filluar të ndryshojmë, sepse kishim vetëm 3.000 nxënës në arsim profesional që ishin komplet të vdekur, të pakalur, që zbërnin asiloj arsim profesional, se shkoda profesional ishin zero. Sot kemi 19.000 plus 6.000 në formim profesional, kemi vën edhe fondin për këdo që zdit bëja si gjë, po zdit bësh gjë, s'ka problem. Do të trajnohesh për të bëri punë bazike, me erdhe 55.000 lek, që është më e lartë se mesatarja e ndihmës ekonomike në muaj, që të mësosh ti ato 5 gjëra që duhet i dish për të futur një punë bazike, dhe realiteti është ky që po ju them. Nëse do punë shtet, pa tjetër që është e komplikuar. Po nëse do punë dhe pranon të shkosh privat, punë ka. Kjo nuk diskutohet, për këdo që do punë dhe nuk i bën nazë. Nuk i bën nazë. Mund të kesh mbaruar shkollën e lartë. Por në sektori privat do fillosh nga poshtë. Nuk ke se si pretendon që të shkosh të punosh drejtor. Shkosh punosh drejtor. Nuk ke se si e pretendon. Kudo në botë është e njëta gjë. Është e njëta gjë. Po të shikoni Italinë sot. Dhe po të shikoni debatin sot në Itali. Debati sot në Itali dhe gjithë ecuria dhe rezultati i fushatës elektorale në Itali lidhet me problematikën e vendeve me pak të ulët për njerëzit me shkollë të lartë që mbarojnë universitete dhe shkojnë, marrin rrok 400 dhe 500 euro si stazhier. Sidomos në zonën e jugut. Kjo është, flasim rrogat s'ka Shqipëria. Shqipëria, natyrisht Shqipëria nuk ka rrogat larta. Nuk i ka rrogat larta në raport me botën. Por po të shikojmë rajonin. Ku ishim para 4 vitesh? Ishim të fundit për rrogën më të ulët, të fundit për rrogën e mesme, të fundit për rrogën e lartë. Në rajon këtu, frasë në Balkan, sot nuk është shu, sot jemi në mesatare. Bën investime në Serbi. I njëti problem. Nga njëra anë, vështirë për gjetur për njerës të gatshëm për punuar me ato rroga, nga tjetër njerës që thonë, një mos punoj unë në atje. Maqedoni, i njëti problem. Ky është realiteti. Sa për ty, 24 orë, që ose e dakord, punë në privat, do të ta... Urdo? Jo, në bas takimi nuk ta gjejdo të, po 24 orë mduhen. Tani më smarë do të përsi përgjë, në bas takimi nuk ta gjejdo të. Për 24 orë, po. Po se ti kujton se e kam problem të gjej emrin edhe mbi emrin të ju në tani? Edhe numër telefonit. Dakord, i fundit, se zotria aty, nuk është më i vjetër, po ti e më i ri se ai. Kështu që. Zoti kryeministër, nuk po harxhoj kohë për bisardhjen, por desha nëse lejohet, të them një dy gjëra për bujqësinë. Se unë jam Demir Skënderi. Jo, nëse keni një shqetësim konkret, mos flasim gjërat përgjithshme. Kemi jashtë masës. Po thuaj pra, thuaj. Ja, shqetësimi është ky. Po. Që ne fermerët e Fjersheganit dhe të gjithë lushjes, po gjithë mallin po e hedhim në kanal. Sepse nuk e merr,
Edhe unë dëgjova dhe ministri që tha janë hedhur 20 milion tha i për subvencionim të fermerëve. Qofse kanë marrë këta TLSI, se ne thjesht e kanë nuk kemi marrë si kokëlef. Për rimbursim. Jo subvencionim, subvencionim është tjetër, rimbursim. Rimbursim. Rimbursimin e kanë si kokëlef. Rimbursimi nuk është ndryshe. Edhe këtë po të doj ministri. Të dëgjova, idhni mallin. Jo mfal, mfal. Jo dëgjoj, si mos. Mfal, se jam 70 sa vjeç. Kam nuk më ka zënë syt si që qeverisja që bëri LSI-ja ato 4 vjetë. Tashi, mos na, mos u merë me... Jo, jo, e kam kështu, nuk më zbretinati. Mos u merë me ata që... Se kemi aplikur, kam 22 lëm perime, ashtu frutikultur, kam aplikur 3 herë, dhe nuk i kemi marë rebe, kanë marë miqë. Tja e thatë shumë mirë, administrata, po mos kujtos administrata e këtë të kullur, veru shpatën. Të kulluar? Jo, jo, nuk e këtë kullur gjithë, jo. Unë kam marru këtu dhe mëra goja, një minutë më, mëra goja pikërish për këtë, po që të kulloj administrata, duhet që askusht mos pranoj, t'i nështrohet parazitve dhe grabitëqarve, por të shkoj aty të platforma edhe t'i denoncoj. E pasaj shikoni ju, e kullojmë apo se kullojmë? Po unë, ne nuk mund t'a kullojmë nga Tirana, ndërkohë që këtu të tjerët pranojnë, hajde se po japi lek, hajde se po fusim jo më. Bëni ju këtë dhe shikoni sa shpejt kullohet administrata. Të lutem zoti kryeministër, ministre bujqësisë e kemi këtu. Për ta menaxhuar pak më mirë bujqësinë, ç'a mund të mbjelli zona jon? Le të bëj. Tashi unë të kuptova, do më lësh të përgjigjem. Edhe një furit kam. Po. Jam 70 vjeç. E the dy herë, po. Kjo tregon që e ke si puna biznesit vogël që s'do të bëhet i madh. O je, o ti 70 si ke? E rrit për të rritur keqardhin. Jo, më vjen keq. Se duke që je më vital se sa 70. Na hapë një gjuetin se na u blokum në gjuetin. Qa të hapim? Gjuetin. Se i blokur nga gjuin. Për fundimisht ti nuk je 70. Ose pastaj je i loj 70 që duhet të të martojmë prapë. Dakor të dëgjova. Tashi un po të lutem pra tani. Ndeshi kuriozi. Tani të lutem tani. Faleminderit. Po abuzon me moshën tani. Jo, nasi. Tashi un nuk do të ta jap përgjigjen vet, megjithëse e di përgjigjen, po s'do të ta jap vet se pastaj mund mendosh ti ose mund mendojnë të tjerë ose më njëherë dalin këta del profesor Panariti dhe më kritikon sigur s'mar vesh. S'po të japë, unë do të japë përgjigje në rëmjetë zëvëns ministrit që s'mund t'i thot njeri që nuk e di këtë punë se është vetë prodhus. Ka qënë vetë prodhus dhe vjen nga prodhimi. Që ta kuptoni njëre mirë që historia e hedhjes së produkteve në lumë nuk është një histori që e zgjithë shteti, e zgjithë truri. Dhe pa tjetër që në qovë se mbilet për lumë, përfundon lumë. Nuk diskutohet kjo. Po mbole për lumë, lumë do shkoj. Sepse mbilet, duke pas parasysh tregun, nuk mbilet, hajde të mbjellim, se nuk funksionon dot. Por, unë nuk pa e zgjas, thash e di përgjigjen, se ma kam suar dhe mua Dhimo, po i them Dhimo, hajde e qik merë mikrofonin, ose e ke aty po dil pak më këshu që të shojnë të tërë dhe shpjegohet këtë punë. Bashme historinë e aplikimeve nga fondi. Unë faleminderit për pyetjen që bërë dhe për mua shumë interesante. Unë të kjo tribunë jam mbytur disa herë, po duke qenë fermer, jo në të pozicion që jam sot. Më pëlqeu pyetja dhe është me gjithmonë shumë e mirë pyetja, por a ju do të shë është që unë kam arritur të bindë kryeministrin, që të da përgjigjen si do të epja unë, të bindë dhe qeverin që të kthej syt nga bujqësia. Dhe misioni që unë kam arru të ki pozicion nuk është komod se u duhet të ndryshoj klimën, sepse së më përgjigjen dhe më shatë, isha shumë mirë atje, isha shumë komod atje, por kam arru e mision tjetër realisht për të qënë zëri juaj, që problemet tuaj a unë të rokatë gjdo ditë të ministri dhe të kryeministri. Dhe po vathem si burat pas një fije servilizmi, që në tavolinë si vjetë kishim 20 milion euro për subvencionet, po dhe 93 milion euro për impartin. Dhe ne
që juve dhe bujqësia shqiptare më të mos prodhoj për lëmosh, po të prodhoj për financë, ne duhet bëjmë dy gjëra. E para, të mbjellim atë kulturë që kërkon tregu dhe kërkon eksporti, të organizojmë të rrisim prodhimin që të bëjmë i faktor në treg, të certifikojmë dhe standardizojmë prodhimet. Pra më nuk shet miqësia dhe sasia, po shet cilësia. Kjo është konkurenca sot që kemi. Kështu që ne kemi gjitha mundësit që nuk themi që gjitha gjërat i kemi për të përkryera. Por ajo që thati ju është mos orientimi i bujqësisë. Do të thonë ne duhet ju themi juve cil kërkon tregu sot. Çfarë kulture kërkon tregu sot? Dhe bujqësia shqiptare do zhvillohet në qoftë se neve do të ecim me tregun dhe me trendin që ka zhvillimi sot i bujqësisë. Konkretisht për kulturë dhe për rajone kemi bërë gabime shumë të mëdha. Po ju marrni shumë të vogël, një pemë prodhon 100 kg moll ose 80 kg moll. Me teknologjinë që kishim ne dhe unë që kam mbjellë dhe agrume, nuk kam këtë teknologji sot, ka avancuar teknologjia. Pra, prodhon 100 kg, nga këto 100 kg, 80 janë cilësi e dytë dhe e tretë dhe 20 cilësi e parë. Pra, je në treg me minus. Sot ka shumë bim të mbjella, pem në sipërfaqe, jo 4 me 4, po 4 me 1, pema nga pem, dhe prodhon 30 kg, nga këto 80% cilësi e parë, dhe 20% cilësi e dytë. Po mora një rast vetëm. Dhe nuk do të mbjellim një kulturë që quhet arë, që e mbjellim sot dhe arë e dimë gjithë, që prodhon pas 15 vjetë dhe 12 vjetë. Po mbjellim një kulturë arë, që e kërkon tregu, po dhe çdo kulturë tjetër që qeshi, e cila prodhon vitin e 45. Dhe e dyta duhet që të rajonalizohet kultura. Nuk mund të mbjellësh një fshatar të mbjelli njëri 5 dynim domate, njëri 5 dynim specë, njëri këtu. Trale nuk arkon dot. Pra ne kemi supermarkete të mëdhenj në shitje dhe qoska në prodhim. Do të kemi supermarkete në prodhim dhe supermarkete në shitje. Pra bicikleta ikën me dy rrugë të barabarta. Dhe ne duhet bëjmë që sistemi i bujqësisë përpara ishte prodhonte shumë, po fitonim pak ai sistem që kemi kaluar unë dhe ju. Tani është ndryshe. Tani prodhohet pak dhe fitohet shumë në bujqësi. Ne çfarë duhet të bëjmë? Pra bicikleta si këndot, se një rrotë e madhe, një rrotë e vogël. Duhet kemi dy rrotat barabarta. Të prodhohet shumë, po dhe të ketë fitim shumë. Pra ne duhet të japim bujqësisë të nocion, që fermerit fitoj, që të ketë motiv të merret me bujqësinë. Ne kemi modele që fermerët prodhojnë dhe kanë fitim. Ska si bujqësia punë mund të lodhshme. Unë jam si ju, ca nuk më njohën se më thanë që je zbardhur çik dhe nuk e di mua. Jam zbardhur natyrisht kuptohet sepse nuk jam çdo ditë në 24 orë. Por jam çdo ditë te drejtatari bashkisë që me tregun, që me problemet, që me subvencionet. Dhe subvencionet të vit ishin realisht shumë të mëdha. Shpresa dhe ishte dëmtuar shumë besimi për subvencionet. Ti e the vetë. Kështu që ne besojmë ta kthejmë, do na provoni, do na shikoni. Kemi bërë dysa gabime. Një gabime kemi bërë me lështrydhen. Dhe shumë dakord që ne duhet ta kishim subvencionuar më fort lështrydhen, se kanë ardhur atdjem dhe burra nga Greqia, dhe janë një modeli punës mirë, po e përsëritim jemi fajtor. Themi që deri tani jemi në rrugën e duhur. Kushdo që ka shqetësim dhe problem për asistencë, unë personalisht, ky është misioni im, me atë eksperiencë që kam dhe me specialistët, të vitë e kjutë ju sqarojmë kush është kultura dhe ardhmja e asaj zone. Të mos ju mbaj faleminderit. Kushdo që të jetë, jam i gatshëm të përgjigjem. Edhe një gjë të fundit për ta mbyllur. Edhe një gjë të fundit për ta mbyllur që nuk e tha dhimbur. Që ka të bëjë me masën që ne kemi marrë dhe kemi vendosur dje në qeveri, është vendim tani, për bashkimet. Pra, kush bashkohet, s'ka të vëshë. Zero. Kush kalon atë 5 milionshin, i fillon historia, e dini ju. Edhe pastaj, i kemi familjet fermere, me babai ka nipt në vete, mamaja ka nipt në vete, dy djem me nipt në vete, edhe gjyshes i japin një nipt, edhe i deklarojnë ato të ndara që të rrinë poshtë 50 milionshi. Apo jo. Që të rrinë poshtë 50 milionshi dhe thonë ne s'kemi detyrime ndaj asnjëriu, ne jemi prodhues të vegjël, ndërkohë që nuk janë kaq të vegjël. Atëherë, çfarë bëm ne? Ne themi nuk ka nevojë fare të bëni këtë gënjeshtër, e të gënjeni shtetin edhe njëri tjetrin, mjafton të bashkoheni. Dhe këtu nuk bëhet fjalë të bashkoheni siç
ishin bashkimet përpara. Këtu bëhet fjalë vetëm të bashkoni mendjen dhe të organizoni punën. Që do të thotë, në vend se të ndarë njëri mbjell patate, tjetri mbjell domate, tjetri mbjell lështydhe, tjetri mbjell arra, dhe të gjithë janë me kufizim, sepse ato janë sipërfaqet, të bashkoheni dhe thoni në gjithë të sipërfaqe, se cili të e vetja, do mbjellim këtë gjë. Dhe në atë moment, kemi një volum prodhimi të madh, me cilin shesim bashk, pra nuk vjen një grosist nga Tirana, ose nga Shkupi, ose nga Prishtina, e thot, sa e keti? Kaq, o mirë, se shkoj e marrë dhe komshiuat më pak, ti i dhe në lumë potesh. Dhe nuk bëhet gara midis prodhuesve kush e shet më shpejt dhe më lirë që ta heqë qave prodhimin, po negociohet mbi baza force. Kemi kaq prodhim dhe kemi këtë çmim. Dhe të gjithë marrin pjesën e tyre. Pra nuk është bashkim që të fut në një histori sherri si puna e ati me kushurin. Është thjesht bashkimi mendjes, organizimi për bashkët, dhe se cili merë pjesën që i takon. Kaq toke, kaq prodhon, kaq kushton, ti merë tënden, vazhdon punën. Dhe për gjithë këtë, zero të vëshreja. Zero të vëshreja. Kjo është masa që kemi marrë. Shumë falimderit, të falë a kushurinve ti atje, edhe për 24 orë ti